Përshëndetje, sot kam vendos me përgatit baklavën, recet që nuk ju dështon, nëse do t'i përmbaheni udhëzimeve të dhëna në video. Baklavë që shkrihet në gojë dhe bëhet shumë e shijshme. Unë tani do të filloj me përgatitjen. Së pari, në një enë do të hedh 4 vezë të cilët kanë qëndruar në temperaturë dhome dhe vezët janë të mëdha. Këtu do të shtojmë kripë me maja të lugës vetëm pak. Pastaj do t'i rrahim mirë me një tel të kuzhinës ose me lugë. Këtu do të shtojmë një gotë me kos. Gota është 200 ml. Pastaj shtojmë 200 ml vaj. I përzijem bashkë. Pasi t'i përzije mirë, me tel të kuzhinës, do të shtoj në fillim vetëm pak miell dhe pastaj do të shtoj pluhurin për pjekje. Një paqet pluhur për pjekje. Këtu gjithashtu do të shtojmë edhe një luk uthull të bardhë. Një luk të gjellës. Dhe gjithashtu do të shtoj edhe lëng limoni, 2 luk të gjellës lëng limoni, por lugën nuk e mbushni plot. Do t'i përzijem tani me luk dhe kështu gradualisht do t'a shtojmë edhe miellin, derisa të formojmë një brum të butë. Brumi i baklavës duhet të jetë i butë, jo i fortë, pra të keni kujdes. Dhe gjithmonë mielli ndryshon varësisht nga vezët të cilët ju do t'i përdorni. Nëse përdorni vezë më të mëdha, mielli do t'ju shkojë më shumë. Nëse do të përdorni vezë më të vogla, mielli do t'ju shkojë më pak dhe pastaj baklava do t'ju bëhet më e hollë. Tani vazhdojmë gradualisht edhe shtojmë miellin. Gjithsej në total më janë dashur 850 g miell për këtë recetë. Pasi brumin të jetë formuar dhe e kena gati, brumi duhet të duket i butë kështu. Brumi kështu siç është, që të bëhet më i mirë dhe të punohet më lehtë, duhet ta lëmë të pushoj prafërsisht për 15 deri në 20 minuta. Pasi brumi ka pushuar 20 minuta, vazhdojmë dhe brumin do të ndajmë në kulaq të vegjel. Gjithsej nga ki brum, duhet të ndajmë 60 kulaq. Kulaqat duhet të jenë të vegjel, pra ju do e shikoni brumin dhe do e ndani në 60 kulaq. Pasi brumin tani po e shikoni, brumi pasi ka pushu është mjaft elastik dhe shumë i mirë që të punohet. E ndajmë. Pasi brumin e kemi ndarë në pjesë të barabarta në 60 kulaq, tani vazhdojmë edhe i formojmë kulaqet kështu, si që po e shikoni, duke i dhënë formën e rumbullakët. Prafërsisht, kanë madhësinë e një kokre të arës. Kështu do të veprojmë me të gjithë kulaçat. Pasi që t'i formojmë kulaçat dhe t'i japim formë të rumbullakët, do t'i vendosim në tepsi. Tepsien e kam lyer me vaj, i kam vendosur në tepsi dhe pastaj do t'i mbuloj me foli, nylon foli, sepse ashtu duhet t'i lam që të pushojnë për afërsisht 10 deri në 15 minuta dhe brumi pastaj më lehtë të hapet. Pra, do t'i lëmë pushu për 10 deri në 15 minuta, pastaj vazhdojmë edhe bëjmë hapjen e kulaçave në peta të vogla. Kështu do t'i hapim të gjitha kulaçat një nga një. Unë do t'i hapim në fillim 10 kulaça, kështu do të vazhdoj 6 herë nga 10 kulaça dhe baklava do të dale perfekte. Madhësinë e kulaçave mundeni me hap edhe më të vogla, pra nuk prishpun nëse nuk mund t'i hapni kështu si në video. Mjafton pra një madhësi mesatare.
Dhe pastaj vazhdojmë edhe i rendisim petat e hapura një nga një dhjetë, do me thënë. Pasi që i kemi hapur 10 peta apo 10 kulaq, tani vazhdojmë edhe bëjmë vendosje njëra mbi tjetrën. Në mes, po e shikoni që po i hedhim një sheste, gjithsej në total, për të përgatitur një baklav të tillë, do ju nevojiten 400 gram një sheste. Jo më shumë se 400 gram, 400 gram janë të mjaftueshme për këtë baklav. Vazhdojmë i rendisim njëra mbi tjetrën, duke i hedhur në mes një sheste që mos na ngjiten dhe pecet të ndohen njëra nga tjetra gjatë pjekjes, siç e patë edhe më herët dhe siç do ta shikoni edhe më vonë gjatë pjekjes se si do të duket baklava. Tani e vendosim edhe pecën e 10. Mirë po, çka është me rëndësi? Kur do ta vendosni pecën e 10, nuk do t'i hedhni mbi më një sheste, por do ta lëni kështu, sepse më lehtë do ta keni hapjen e petës. Nëse ju veproni kështu, do të bindeni se me të vërtetë kjo procedurë është shumë e lehtë. Kështu një shestën do ta largoni nga tavolina, sepse gjatë hapjes së petës një shesta mundet me qa petën dhe pastaj peta mundet mos me ju hap shumë e madhe. Nëse gjatë hapjes së petës së madhe do të keni nevojë të shtoni një sheste, do të shtoni nga pak, por me kujdes. Vazhdojmë i hapim 10 petat duke e formuar një petë më të madhe. Si që po e shikoni, brumi po shkon shumë mirë. Dhe kështu do të vazhdojmë derisa të hapim një petë shumë të madhe. Ju do e shikoni sa do ju shkojnë petat, aq do e hapni pra petën e madhe. Pasi që e kemi hapur petën dhe peta po duket kështu, tash unë do t'i jap formë të tepsijës, pra një formë katrore, por mundeni me e përgadit edhe për tepsi të rumbullakët. Pra, të njëjtën recetë mundeni me e përgadit edhe për një tepsi të rumbullakët, që të ta shikoni më vonë, sepse unë kam përgaditur dy baklava, njërën në tepsi të rumbullakët dhe tjetërën në tepsi katrore. Tani e vendosim petën e parë. Tepsien unë e kam lirë me pak margarinë, do e vendosim në tepsi e shtrim pra mirë. Dhe kështu nga 10 petë do t'i vendosim në tepsi njëra mbi tjetrën. Në fillim do vendosim pra 10 petët e para, pastaj edhe skajet do i vendosim në tepsi. Pra nuk i hedhni poshtë skajet, sepse baklava do bëhet shumë e mirë edhe me këto skajet kështu. Nëse mund t'i ndani petët, do t'ishte edhe më mirë. Tani po vendosim edhe 10 petat e tjera, do me thënë u bënën 20 peta. Vendosim edhe 10, gjithsej 30 peta. Kështu kemi arritur gjysën e baklavës. 30 peta. Dhe tani do të vazhdojmë edhe do të hedhim edhe arrat. Pra, unë baklavës do t'i hedh arra, por ju mundeni me i hedh edhe diçka tjetër përpos arrave, lajthia ose fëstëk. Pra, nëse i shtoni do të bëhet edhe më i mirë. Për këtë baklav, unë po përdor gjithsej 300 gram arra të bluara. Arrat i kam bluar kështu emat. Pas e kemi gati gjysën e baklavës, vazhdojmë edhe me pjesën tjetër ose gjysën tjetër. Vendosim 10 petat e tjera. Po ashtu edhe skajet, pra mos harroni të i vendosni në tepsi, sepse është i njëjti brumë dhe nuk ka nevojë që ti largoni anash. Vazhdojmë e vendosim edhe pejtat e tjera të cilët na kanë mbetur në tepsi.
Dhe tani vendosim edhe shtresën e fundit të petave. Pra thash 6 herë, do të bëjmë nga 10 peta. Tani kjo është shtresa e fundit e baklavës dhe tani vazhdojmë edhe e presim baklavën. Formën e baklavës mundeni vetë me zgjedhë se si do t'ja jepni. Baklavën në këtë tepsi kam vendosë t'ja formë katrore. Ju mundeni me i dhënë edhe formë të tjetër, por këtë baklavë pra thash që do t'ja formë katrore. Ndërsa tepsis tjetër do t'a presim në formë tjetër. Pasi baklava është gati, vazhdojmë edhe shtojmë gjalpen. Unë këtu kam gjalp, gjalpin e kam shkrir, por tani duhet me kujdes t'ja shtojmë gjalpen. Pra mos ta marim atë lëngun e bardh, që është formuar në fund të tenxheres, por me kujdes. Gjithsej kam shkrir këtu 3 pako me gjalp nga 250 gram, do me thonë 750 gram. I kam shkrir, por si që po e shikoni, kam ngelur një sasi e ujit të bardh që duhet ta largojmë. Tani baklavën e kemi gati, vazhdojmë edhe me tepsien e dytë të shohim se çfarë forme do t'i japim asajt. Pra thash të njëjtin harç, pra mundeni me përgatit edhe baklavë në tepsi të rumbullakët. Unë kësaj rade kam vendosë mi përgatit dy baklava, por recetën javë kam të regu për një baklav. Do të apresim kështu. Dhe procedura është e njëjtë pra. Pasi baklava të jetë gati, furën e shporeti do të alshoj në 250 gradë që të nxehet për 10 minuta. Pastaj baklavën kur do të ashtim me pjek, do të ndalim në 200 gradë. Kështu do të pjekim për 10 deri në 15 minuta, derisa të fryhet baklava dhe të skuqet pak mbi. Pastaj ja ndalim temperaturën në 100 gradë. Nëse do të ketë nevojë, në fillim, kur do ta zvogëloni temperaturën në 100 gradë, mund t'i vendosni poshtë baklavës foli alumini për afërsisht për 10 minuta, pastaj ja largoni dhe ashtu do ta pjekni. Tani vazhdoj edhe përgatisim edhe shërbeten. Ktu në një tenxhere kam hedhur gjysëj 2 paqeta me sheqer, të cilët janë nga 800 gram, dhe ktu do të shtoj edhe 1 litër ujë. Gjithashtu 2 feta limoni. Në fillim do ta përzijim pak me lugë dhe pastaj do të presim derisa sheqeri të fillojë dhe të vloj në temperaturë maksimale. Kështu do ta la me vlu derisa shërbeti të fillon të vloj. Shërbeti sapo ka filluar të vloj, do ja ndalim temperaturën në mesatare. Nga ki moment, do të llogarit një 25 minuta. Pasi shërbeti e kemi gati, unë do të la me uftof vetëm 2 minuta, do të përzi kështu pak me luk, dhe me njëherë do të ashtojmë tek baklava e pjekur. Baklava me të vërtet është pjekur shumë mirë. Baklava është e nxehtë, sapo e kam nxjerrur nga furra dhe e kam nxjerrur në të njëjtën kohë kur e kam larguar shërbetin. Edhe baklava është ftohur për 2 minuta, edhe shërbeti është ftohur për 2 minuta. Pastaj ja hedhim kështu. Baklava e ngrohtë, shërbeti i ngrohtë. Pasi t'ja shtojmë shërbetin, do ta lëmë pushu 5 minuta derisa të largohen avojt që janë krijuar pra nga shërbeti i nxehtë. Pastaj baklavën do ta mbulojmë me foli alumine. Dhe kështu do të pushoj për 24 orë, pastaj baklava është gati. Baklavën e kemi gati dhe mund të ne ta shikojmë se si është bërë. Shikojmë se sa e mirë që është. Unë po e pres në mes,
për ta parë se sa e mirë është baklava, shikone. Pra, se cilën pjesë mundeni me nda për gjys dhe kështu do të formoni më shumë pjesë. Baklava me të vërtet po shkrihet dhe na doli shumë e mirë. Baklavën apo se cilën pjesë mundeni me nda dhe për gjys që të formoni më shumë pjesë për më shumë persona. Kjo ishte edhe receta ime e radhës, shpresoj që ju ka pëlqyer. Deri në recetën tjetër, mirë mbeqem.